But I still need a love, cause I'm just a man. These nights never seems to go to plan. I don't want you to leave, would you hold my hand? Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't but darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look, it's some self-control. Deep down, I don't know if this never works. You can lay with me so it does not. Oh, won't you stay with me, cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Oh, won't you stay with me, cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Faleminderit shumë që na sollët këtë ambient. Mirëmëngjese. Mirëmëngjese. Mirë se ardhët. Të dashur miq, pra jemi këtu në bisedën e parë. Ta quajmë bisedë në këtë ambient të programit të mëngjesit. Jemi bashkë me Albin Ademin, këngëtarin, kitaristin, që na këndoi shumë bukur, dhe me Ersan Januzin, pianist. Mirë se ardhët në studion e mëngjesit jam. Mirëqëngjë. A e patët problem u zgju ose me këndu edhe me na sjell këtë atmosferë kaq herët? Po, pak po, është tipër vokalista, zakonisht mëngjes për fyt, po. Prapë se po atë problem. Mirë është. Pak në kështu du duk. Edhe kena pak u zgju. Shumë pak e në gjerë. Kështu, po më intereson me ditë këtë talent, prej kur e keni zbulu në dështa, duke fillu prej ty, Ersan? Unë është tash mua mbu 11 vjetë, që jam të umirë me piano, tash jam në fakultet në Prishtinë, në drejtimin e kompozimit. Jam bu në trejtën klosë, dhe më thonë, fillori i kompozimit në 8 vjetë, momi e po dikën që talin në familje, atë momi me shku në shkullë muzikës, tani aty rrje. Do me thonë, ke fillu prej moshë që është vogël. Po për ty? Muzikën nuk kom pas gjithë, ma shumë si hobi. Në gitarë mirë na që një vjetë dikun, nuk i ka ma shumë. Nuk jem kom shkullë muzikës, jem kom në gjimnazë. Ta shumë në inxinjeri ekonomike, prapë nuk jem muzikë, po shpesë e që vinti tjetër kom vazhdu në muzikë. Po, pasioni prapë mbetët muzika. Po përkëndim, kure ke vrejtë ndoshta talentin tënë, apo dhe kanë vrejtë dhe... Në vokal, ka disa vjetë që mirë në vokal, po në gitarë jam mirë. Po, kur ke fillu me gitarën, apo në nga të regon pak për eksperiencë, nëse që shka që në djenja që me imësu ndoshta hapat e parë ta shuit gitarës, që me imësu... Spo di, gitarëja... Më ka qitë shumë rrugë se sa si vokalist. Se kur del dikon, del me gitare, një është ma i lirë, një është nuk varësht për kërkujt, varësht për vetës. Edhe një është shumë ma mirë në gitare kërri. Ashtu del ma mirë. Po prapë keme vazhdu dhe më thënë me shkollën e muzikës, edhe s'keme lonë vetëm pasion ose vetëm hobi. Besoj që më buhet pasion, hobi. Vitin tjetër shpesoj që ku me regjistru fakultet e muzikës. Ersan, te përmande që e dhe në Universitetin e Prishtinës kompozitor, a më të regojnë nështë asë të ka qenë e pështirë për ty që me fillu me studiu të aman, nuk është ashtë nështë a vetëm hobi, po dhe është profesion? Po, e vërtit ashtët dhe u konë këgja e pështirë, se isha në vitin e porë aty dhe poshë që kompozime adin janë isi, këgja me më ndiku, kështët dhe bizetuva me profesorin, që e kena aty edhe në fakultet, dhe më thonë edhe në shkullën e mesë, në Mitrovic, profesorin e Don Abadonin. Më dërgajt e profesorit Drejnë Zumbiri, që
është edhe i pesë dhe në drejtimin kompozim këtë profesor, që i përshëndes shumë edhe i falëndëroj dytë. Edhe tash jem në vitin e porë, ka qenë, ka gja provimi pranus i fështirë se u dosh më përgatit edhe është drejtimi ma i fështirë muzikën klasike, drejtimi kompozimit. Po gjithsesi, mirë ka qenë, dhe më thonë, korrekt e kena posë provimin aty, jem përgatit 2 vjetë, dhe më thonë, për vitit e porë, në vit 3, tash, gjithsesi mirë. Po sa është ndoshta çfarë dallimi ka ndërmjet asaj muzikës që ke luajë më herët, qoftë me send ose me një instrument tjetër edhe tash që je tamam po e studion këtë profesion. Po, a është dallon shumë? Po bozat janë që prej fëmijërisë aty kur kam qenë, domethënë klasike që 8 vjet, tani kam vazhduar edhe të mesën, apo edhe klasike tash tur janë nisur zhvillu, domethënë harmonia e muzikës zhvillohet, tash janë nisë edhe moderne, tash kësha një farë dalimi, edhe është fështirë, po mirë është të izë, fillimi apet sa apet, disë ka në regull. Nuk do të ndaleni. Asë. Prej vokaleve të para, ndosha që i keni mësu, si ti me send, sigur se ti me kitare, dhe pse me kitare vetë se një vetë, po më interesan me ti cilat janë që ato vokale të para që i keni mësu edhe me ne i nda bashkë me neve. Po. Sa është e vështirë me mësu, me nxjerr një diçka të bukur, qoftë prej sintit, qoftë prej kitarës ose një instrument tjetër. Po, piano më shumë pianist se sa një instrument tjetër. Është kënga duhet të pos në dovar ideja, është po s'është na sen, nëse do të nxjerr diçka të bukur, pak punë, vëmendje më shumë improvisime dhe del na sen. Po dorë pora që ka qenë që unë luaj në koncert, isha, do më thonë, bashkë në klasin e porë, i kisha 8 vjetë të i përngronë shtetë edhe ka qenë ajo vej pra kështë e thjeshtë, po atë mu është një gjithë interesantë, paka shumë e luftë. Kështë të diska... Po, sa të ka marko, nështë të kjo për nësu, shambull për mu që nuk e kam ide nëse du me mësu që të vokal, sa më duhet kone është ta me ushtru që me mësu. A nështë ta du me pas pasion që... Jo, besoj kë kështë mësu lehe, se... është që ka e thjesht, po? E thjesht, po e thjesht, po e thjesht, nuk ishe po është në e varë problemi. A pasaj, këgja harmonia këtu, këgja profesionale, këgja të fështira, si do mësë në piano, në vim këgja përkoshtim. Duhet mi ditë boza, dhe me thonë harmoninë, si shkojnë, rrjeda, po edhe tash që përbojna këgja muzikë jashtë, dhe me thonë muzikë serioze, klasike, me Albinin, të bojnë. Ndërka që Albin, vokali parë që e kemë sundë është atë prej gitarës, edhe sa ka qenë e pështirë? Në gitarë ma shumë kënaj anglisht, nuk e di saksisht cila kënë ka qenë e para, po kërë akum njësë me mësu gitarën, e këmë su me akordet hapëna. Nuk e këmë su fingerstyle qysh lunë ose solën në piano, se në gitarë është pak shtirë. Fillim është shumë i shtirë në gitarë se piano. Piano është në fillim e litë, po bëhet me e shtirë. E këto, do me thonë, vesh me akordet hapëna, se kështu në fingerstyle jam i rjale, nuk di. Ok. Atëherë, po më interesant, për fund me ditë edhe, po ja bëjë edhe këta një pytje kështë, përveç pianos, cili instrument tjetër të flanë dështë ama shumë, ose që ja ke fillu me mësu, ose e din? Tash, ja unë njësë gitarës. E unë ja unë njësë pianës. A, e dhe si du. Po ja din njëni tjetërit, me sigur. Po, ma tjetër. Ja, kështë ma din qatë. Po bëjë shako, se mirë, si shta dhe Albini, gitarëja në fillim është me fështirë. Po tani lecot, tani e piano e këndër të asoj, po prafës e apnir, a më prej insomit e kështët, tash në drejtimi kompozim që është kompozitori, po duhet me një shumë sene. Të në insomit, edhe pëse së të pëlqenë, në ashta pak më të flejt, duhet dhvynë për më vërënë. A më kështët, qëllën, e këmë të mështu qëllën. Nja 2 vjetë në shkullin e mesme, qëllën ka tingullin shumë bukur. E qëllën është një harë. Po, nëse bojna krasimin pytje për dytë, mes pianos dhe kitarës, për ty cila për të flanë ma shumë, ose cilën e donë ma shumë? Normalisht gitarën e du ma shumë, po edhe me pianën e kom shumë zemër. Shumë kom qefë në mësu. Po, me sigur nuk e keni pështirë me mësu, se ti mësëm pak për ti, këpër për ti, edhe kështu. Okej,
Për në të ardhmen, a keni mendu me qenë pjesë ndo një koncerti, apo vetë se keni qenë, cilat të planet juja? Në Mitroviz kemi qenë pjesë e disa koncerteve që mohen. Na jena dytë, në fakti, kjo është konë, nuk është më në Rock School, Mitroviza Rock School. Unë jam mendë aty, praktikoj dyherë një javë, vokale dhe instrumental. Kena mojtë koncerte si shkollë bashkë. Kena mojtë koncerte edhe Mitrovica Music Day, ka qenë e hapë në nëshesh. Nuk e di, shpresoj që kena mojtë hale ma shumë koncert. Po shpresoj që keni me korë suksese sa ma të mdhaja. Nësësi. Edhe me napru sa ma shumë kong, vokalet ndryshme që nësë jelin grosi që është nësë allët ju sëtë në nëgjesi në tribun. Falender shumë. Unë po ju falenderoj shumë që ishet sëtë pjesë më nëgjesit, po du edhe diqka prej juve një pikë muzikore. Do doja që i gjithë emisionit të ishte me ju, po i kena minutat e limitu në kështu, edhe po du një këngë për fund, me i kënoa që edhe shikus tonë. Falenderit shumë që ishet sëtë me neve. Falenderit ju, falenderit për ftesë. Emrin tënde